Luis Zeldi dhe Chiara Tito janë çifti më i momentit, kjo për shkak se ato u bën prindër për herë të parë të një vajze, të cilën e quajtën Luna Marie Eili. Ndonëse nuk i poston shpesh në për rrjetet sociale, duket se Luizi dhe vëllai i Kjarës ka një marrëdhënie shumë të bukur bashkë, pavarësisht diferencës së tyre në moshë. Artisti ka publikuar një video në makinë ku shfaqet krah vëllait të partnerës e tij, teksa shkruan King Ryan. Ata shihen të qeshur së bashku dhe me muzikë në sfond. Ju rikujtojmë se Luizi publikoi pak ditë më parë bashkëpunimin e tij me Getoar Selimin, këngë e cila numëron plot 10 milion klikime, ndërsa ditën e djeshme i gëzoi fansat me një postim me një promo të shkurtër në një bashkëpunim me Linda Ademin.